Inteigjenca Artificiale pushton botën, ja çfarë pritet të ndodhë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Teksa Inteigjenca Artificiale po zhvillohet në përmasa të frikshme, duket se tashmë pritet të pushtoj edhe sektorin e fluturimeve. Avionet mund të drejtohen nga bashk pilotët e AI, për t'i fluturuar udhëtarët drejt destinacioneve të caktuara në të ardhmen, është shprehur presidenti i linjës ajrore Emirates. Kjo deklarat ka sjell vërejtje dhe debate mbi zhvillimin e teknologjisë AI. Jo i AI-tes, kreu i sigurisë së fluturimit në sindikatat e pilotëve, shkroi në një blog. Piloti aft është pjesë e një sistemi të ndërlikuar sigurie që zbut rreziqet dhe i mban pasagjerët të sigurt. Pilotët janë shumë më tepër se sa thjesht drejtues aeroplanësh, ata janë profesionistë të aftë që janë pjesë e një sistemi etik sigurie që punon për të siguruar që pasagjerët, ekuipazhi dhe ngarkesat të arrijnë të sigurt në destinacionet e tyre. Ai shpjegoi se pilotët duhet të jenë navigator, inxhinier, teknik, ekspert të motit dhe menaxher të shërbimit ndaj klientit. Clark shtoi. Në një ditë të zakonshme, pilotët merren me ekuipazhet e tjera ajrore, ekuipazhin toksor, ekuipazhin e kabinës, kontrollin e trafikut ajror dhe pasagjerët për të përmendur disa. Një pilot duhet të jetë në gjendje të komunikojë mirë, jo vetëm në aspektin e aviacionit, për shembull duke përdorur radion për të folur me ATS, por edhe në një nivel ndërpersonal.